Është e njëjta fjalë që përdoret koinos, ritualisti papastër në Romakët 14 me vepra të 10. Ndërkohë në vepra 10, kjo është 3 vjet mbas ringjalljes së Mesias që masandaj thot, dhe po menditonte për vizionin, mu dha ky vizion, po tani ç'është kjo gjë? Dhe duke po menditoa, por ati më tregoj që të mos e quaj asnjë njeri. Konteksti ishte njeriu vlla e motër për çarçafin që i dha vizionit Pjetrit në vepra 10. Ishte njeriu që e quanin Kornelin të papastër. Kush? Hipokrizia e farisejve saducejve. Dhe ati tha, leri, ana shkaloj ato gjëra, e tha birim, tha, tani shko dhe prediko lajmin e mirë. Ky është konteksti. Ne pasaj shikonja vllajnë në Tiranë dhe po mundoja të miqësoja, por mendja mishore, ja shikonia veprat 15, vetëm këto 4 gjëra duhet bëjmë neve tani. A vërtet? Do të vetëm të largohesh nga kurvëria, nga gjërat e mbytra në këtë rast edhe nga gjaku dhe nga gjërat e mbytra? Vetëm ato nga e flimit e idhurve. Por vargu më vonë çfarë thotë? Sepse në këtë rast thot ati ka që në kohët që Mojsiu predikohet çdo sabat në sinagoga, çdo sabat, do mësojnë gjërat e tjera, por ne vetëm marrim atë vargun që na vete më mirë për të mbështetur teologji të zvendësuese që kanë zvendosur në këtë rast. Një mesia tjetër, jo, ai Izraeli që ecën në urtësinë e atit, në drejtsinë, në festa, në sabatin, ai nuk është me ne kemi tani mesian ton. Kjo ka ndodhur vlla e motër me gjithë përuljen. Unë e di që shumë për jush nuk janë dakord, por rruga e drejtësisë përcaktohet në çfarë neve praktikojmë. Ati nuk ka ndryshuar. Unë jam Jahue, nuk ndryshoj. Nuk jam një njeri në këtë rast që mund të pendohet, thot nuk ndroj mendje, thot në para Samuelit 15, në Numrat 23, në Malakia 3:6. Fjala e ti, vlla motër, çfarë? Kë fjalë kishte këtu? Më thuaj ti në. Kë fjalë kishte Pjetri për ju që keni studuar në vitet teologjike? Çfarë fjalë kishte Pjetri këtu që akoma kanoni nuk ishte mbyllur? Që mbitet për jetë, kë po dekretonte Psalmin 119, 152, urdhrimet e tij ai ka vendosur për jetë, sepse është karakteri përsosur i përjetshëm i atit,